U lodhe? Jo, më jo, jo më bëna. Ç'kemi? Nëse se qik mladhje. Mladhje? Pse të kritiku në gjë? Jo, më jo, jo, po duhet të caktonim një përgjegjës për repartin numër 2. Po. E caktova vetë. Po. Caktova Tushin. Tushin? Tushin, po. Djalë më të mirë s'e ban nana. Po është Tushi njoj tifozi i çmendun, që në ka la dera mrena ty të marrë leje? Po mos se do të shkatësohet, e do të shkatësohet është. Është i kokër demeli që s'e ka shokun. Pa do të vizhe, do të vend vizhe, gjallërohet e pa, hajde të shi. I pëlqen edhe gota, më duket, e? Po si flet edhe ti kështu, po ku ka burrë që s'i pëlqen? Ti njomi çik bust, apo jo? Po të shikoj jeta burnore këto sakrifica. Pa ja shkodën e mesme nuk e ka ato, shë. Pa këtu qëndron originaliteti im. Këtu qëndroj. Ta caktoj kuadrin pikërisht aty ku s'ja merr mendja kuj. Djali i gjallë, është djali i shkathë, është tip Çapajevit, a. Më duket se ke debulesë për Tushin, Zeqo. Si më në gjithë atë repart nuk u gjend njeri tjetër përveç tij? Unë debulesë? Përkundër, është ku ta gjej shokun e Tushit, thash. Djali i gjallë, djali i shkathë, tip Çapajevit, a s'len me fut dorën në xhep? Ah, atë thuaj. Pa dikush do ta bëj këtë detyrë. Ah, do ta bëj Tushi me i kalë të meta. Ma i bëra të meta, sa thotë jo? Unë nesër Tushin e bëj lladhë. U, larg qoftë! Me në fund erdha. Jam shoku Tush, s'mi njihni? Oh, po qysh kur shoku Tush? Qysh sot në orën 12.00. Pse nuk ka qarkulluar emri im në familjen tuaj? Po, po, e drejtë, e drejtë ka qarkulluar. Më bëjnë përgjegjës repartit. Dua ta falënderoj për konsideratën e tij të lartë. Urdhëroni. Është burrë i mirë. Mu as më kishte shku ndër mend një emërim i tillë. Po çmendet familjen nga gëzimi. Po kush është ai grua? Kush është? Hajde, hajde shikoje, hajde Po kush? Jam shoku Tush, mor Zeqir. Kush mor Tush? E Tushi. Që keni për mu? Jo, jo, mos e thuaj fjalë që e meriton atë djali prem për shmarit. Je në rregull ti aty? Ha. Uf, e, ju lutem, hapni dritaret se kam vapë, kam siklet. Po çfarë ka djali, sa i turpshëm që Kam si të therur në anën e majtë të toraksit. Nuse! Maje, a mu ba kërkoj vajzën tonë për nuse? Jo, bësa nuk t'u ba, hiq pa kërkoj taman. Qa është mara ndaj? E dele lagu, ti po kërkon vajzën tonë për nuse. Unë e du vajzën tuaj pikë, se sot e meritoj. S'ta jap edhe dy pika. Po ti, ti, ti s'ke shkollë more një herë. Po cilë shkollë, more? Po i tash u ban përgjegjës repartit? Po në shkollën e merr me sy më? Shkollën do ta marr mama. Kjo është një kokër demelit, më, kjo një punë s'e çon deri në fund. Hajde më se do të shkafsohet edhe. Po pse po që u bo këtu cirku bo? Po ky është tifoz i Vllaznisë, më këtë lën punën me shku me pa ndeshje nesër, të lën vajzën me pa ndeshje ndërkombëtare. Do të përmirësohet, pa hajde. Po i ka jeta ato sakrifica, ti vetë the pak përpara. Të faleminderit mama. Atëherë pranë po është prasi edhe bombën. Mik më ke ardhë, more Tush, për ty të pëlqen i qikë edhe. Të e thonë gjithë. Me sa men po jep vajzën një, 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 një pijanesit, he? Vajzë kam një. Po na bashkë kena pi, më në ti s'e ki ul vetin me dhe një pijanec. Hajde, Zeqo, po ku ka burrë që s'i pëlqen gota? Me kalimin e kohës do t'i ikë edhe ai ves. Jepi mami! Tushi dhëndrim me tërë këtë meta, Tushi. Në rënë gojën tame, Zeqo. E pa dorit je, more Zeqo. Po ti i besove një repart e jo ma vajzën. Mami! Si kështu? Ma ti isha kaq i keq, pse më bani përgjegjës ti mu? Pse po mos i marrë, marrë, pse mos i marrë, më? A është nërmarrje, marrë. Kjo është, kjo është familje, marrë, këtu, këtu a familje. Po ti ishte puna me gjithë dhëndër si ti kishe gjithë një 50 më të mirë se sa ti nuzin. Po unë erdha me të kërku vajzën me shpërbly nerën. Cilën nerë, marrë, vajzë kam një, reparte kam.